tani do të flasim për një tjetër, do të thoja, ngjarje që ka ndodhur në vendin tonë sa i përket kulturës. Mund të duket pak paradoks, por që nga fillimi i këtij viti, në vitin 2017, Teatri Dodona në Prishtinë e drejton një bibliotekiste. Është fjala për zonën Fatime Mehmetaj, që deri më tani ka qenë sefe një sektori të bibliotekës Hivzi Sulejmani, por që është caktuar si ushtruese e detyrës në Teatrin Dodona me vendim të komunës së Prishtinës. Vetaj e premton që deri në prill, sa dhe do të zgjasë mandati i saj, do të punoj për të ngritur këtë teatër. Por deri tani nuk ka asgjë të gatshme, as projekte investime sa i përket programit të shfaqjeve. Ajo mbështetet në premtimet që i kanë dhënë komunarët e komunës së Prishtinës, por që pritet të shihet se si do të ngjaj dhe nëse një herë mirë çështja e financimit të Teatrit Dodona do të rregullohet me që edhe kanë sjellur vet ata. Kështu që të shohim, ajo që vlen të ceket është që në anën tjetër regjisorja veterane e këtij teatri zonja Meliate Qena është mjaft skeptike sa i përket çasjes komunale që Teatri Dodona ka pasur për vite të tëra. Teatri i qytetit të Prishtinës, Dodona, është vend i dashur për njerëz të artit, duke ditur historinë e themelimit dhe shërbimin për këtë lloj arti gjatë viteve të 90-ta. Por sot ky teatr nuk është në gjendjen më të mirë të mundshme. Menaxhmenti i Dodonës gjatë gjithë vitit 2016 ankohej për mungesë mjetësh, qoftë për renovimet nevojshme apo për shfaqje. Megjithatë, viti 2017 erdhi me risi për këtë institucion, me që Komuna e Prishtinës e ka caktuar ushtruesin e detyrës së drejtorit të Dodonës. Zonja Fatime Mehmetaj, që deri më tani ka qenë pjesë e bibliotekës Hivzi Sulejmani, është ajo që do ta drejtojë Teatrin Dodona. Ish pjestarja a stafit të bibliotekës që në këtë detyr do tjetë deri më 3 prill, të paktën kështu shkruat në vendimin e nënshkruar nga kryetari Shpenda Meti, thot se përgjithësia saj do tjetë në kanalizimin e kërkesave të teatrit për në komun. Po, kjo është një periudhë e shkurt, onë bëtë përgjithëm të kanalizoj këto kërkesat të drejtoria për kultur dhe besoj që në talin të ardhmen drejtoria i që do të gjithet natyrisht me konkurs, do të ketë mundësi që të vazhdoj punën matutje. Ish drejtori tashmë i Dodonës Agron Shala nuk ka pasur informacion se do të vinë një drejtoresh e re në institucionin që e drejtonte. Shala këtë e mori vesh një ditë pasi doli në punë dhe e pa një vendim të prerë. Përsëri duke besuar në Teatrin Dodona, Shala thot se për ta garantuar vazhdimsinë e punës në këtë teatr, është dashur që ushtruesi i detyrës së drejtorit të caktohet ndonjëri nga pjesëtarët e stafit të këtij institucioni. Zakonisht edhe ushtruesi i detyrës sa duhet të saktohet brenda institucionit, që kishme qenë më mirë për Dodonën, që është një institucion ku ekipi është kompakt edhe e din punën mirë, po është në përgjithësinë e tyre është edhe vendimi i shkuar në mënyrë të prerë pa paralajmërim as stafit brendshëm as kujt. Ndërkohë drejtori i departamentit të kulturës në komunën e Prishtinës, Besart Vllahinja, e arsyeton vendimin për ushtruesin e detyrës së drejtoreshës së Dodonës, duke thënë se të dyja, edhe biblioteka, edhe teatri, janë një institucion, dhe se zonja Mehmetaj, sa ishte në bibliotekën Hivzi Sulejmani, ka pasur performancë të mirë. Drejtoria Kulturës ka 4 institucione vartëse, është Dodona, është Qendra Kulturore e Fëmijëve, Biblioteka Hivzi Sulejmani, Arkivi Komunal. Kemi të bëjmë me emrimin në pozitë në ushtrusë detyrë nga njëti institucion. Ska asni, nuk përbën asni problem, edhe është pikrështë vendimi ka qenë i tillë që tjetë ushtruesi i detyrës nga sfera e njëjtë e institucionit. Pak a shumë teatri edhe biblioteka takojnë fushës kulturës, po në qofse ka dhonë rezultat në bibliotek një menaxhment i mirë, besoj që askush nuk mund të dyshoj që do të ketë këto rezultate edhe në teatr. Ndryshe nga drejtori Vllahinja, mendon regjisorja veterane Melihate Qena, sipas kësaj regjisoreje që është pjesë e Dodonës për disa dekada, këto zhvillime nuk i kontribuojnë zhvillimit të teatrit, por në anën tjetër thotë se nuk është e befasuar me vendimin. Po zhvillimet gjithmonë janë interesante në Dodonë, madje të popritura, po me që jemi mësuar me zhvillimet të tilla sepse s'është hera parë, po është veç e çuditshme që po përsëriten gjanat, edhe që ka ardhë ushtruesja e detyrës një zonjë të cilën unë personalisht se njofë, pa jo që se njofë unë zdo me thanë kur gjë,
Po mënyra se si ka ardhë, mendoj që nuk është në regull, sepse do të duhej paraprakisht lajmërohet drejtori paraprak dhe të pregaditet edhe stafi edhe për një ndrim të tillë. Sepse këto befasina që po ndodhin, mas pari për një vjetë s'na kanë dhanë asni fening, tash po vjen një drejtoresh e re, mendoj që nuk i kontribojnë punës mbarë në një teatr, në asni institucion, do të duhej, ketë një farë regulli, mendoj. Fjalët e regjisorës Qena për mos mbështetje financiare nga komuna e Prishtinës për teatrin Dodona i konfirmon edhe ish drejtori Shala. Megjithatë, Dodona ka vazhduar të jetë aktive. Dodona prej tetorit, nëntorit 2015 nuk e ka marrë asnjë cent. Pikrisht nga drejtoria për kulturë e komunës Prishtinës, mi po ne kemi arrit me epë premiera, me posë shikueshmëri, dhe kjo është rasti ma unik. Unë po them, kur Dodona në situatë ma të keqe nuk ka qenë. Madje si pas punëtorëve brenda, që më kanë thonë as masave të dhunshme, gjatë vitën 90-ta ma mirë kanë funksionu, ma letë kanë funksionu si sësot. Si do qoftë, ushtruesja detyrës e Dodonës, Mehmetaj, premton se gjatë muajve sa do të drejtoj këtë institucion, do të fillojnë investimet. Duke ditur që gjendje në këtë teatr nuk është mirë, nevojat janë të mëdha, duke nisur nga gjendja e ulcëve në salën teatrale. Por, për këtë, vet ajo thot se s'ka asgjë konkrete. Jo, nuk ka konkrete, mirë po unë besoj që këtë vit Teatri Dodona do ta ketë përkrahjen maksimale të drejtorisë për kulturë. Besoj që do të rritet edhe buxheti, por edhe aktivitete tjera që të shfaqeve. Përderisa ushtruesja e detyrës drejtoreshës së Teatrit Dodona, zonja Mehmetaj, thotë se janë duke punuar në përpilimin e programit për këtë vit dhe më pas presin që i njëjti të miratohet nga bordi, një bord që nuk ekziston aktualisht. Njëkohësisht ajo deklaroi se presin rreth 50.000 euro subvencionim nga ana e komunës. Në anën tjetër, drejtori i kulturës në komunën e Prishtinës thotë se i kanë krejt 60.000 euro për të katër institucionet dhe një mundësi alternative për përkraje për projektet e jashtme. Këtë vit janë afërsisht 60.000 euro të ndonë për institucionet tona varëse kulturore, e që gjithse janë 4. Përveç kësaj, këtë vit kemë vendosë me shtu edhe një kategori tjetër për mes cilës do të përfitojnë gjithë artistët që synojnë me realizu shfaqe në Dodonë, do të gjithë një thire veçantë. Vlera në mjetë materiale ka përshishën një kënë ofër 20.000 euro. Duke ju referuar shuarjes festivalit të teatrit të kukullave që organizojnë nga Dodona, si dhe mos mbështetje në kërkesa për të pasur aktor të rinë në këtë teatr, regjisorja Qena shprehet skeptike për mënyrën se si po udhëhiqet fusha e kulturës në Prishtinë e në Kosovë. Garnitura paraprake e formon një festival, këta tjerë dhvinë e shujnë atë festival, si duket na jem të prirur në gjithë qka me fillu prej fillimit edhe në qofë se vazhdimisht fillojmë gjithë qka prej fillimit, atër kur s'kem me mbri më lartë se në përdhes. Se a është vendimi drejt caktimi i ish shefës së një sektori të bibliotekës Hivzi Sulejmani për ushtruese të detyres e drejtoreshës së teatrit Dodona, natyrisht pritet të kuptohet më vonë. Gjithsesi më vonë pritet të kuptohet nëse premtimet e zyrtarëve të komunës së Prishtinës do të realizohen për financim dinjitos të projekteve kulturore teatrale në Dodona për gjatë vitit 2017.